Ndalesa e pensioneve ishte gabim i radhës i qeverisë, e cila i futi në një listë veteranët dhe manipuluesit, kështu së paku vlerëson lëvizja vetvendosje. Deputeti i kësaj partie Rexhep Selimi ka kërkuar që të ndalen manipulimet me westernët dhe me luftën e dinjiteshme të ushtrisë shirimtare të Kosovës. Deri te fryrja e listave sipas Selimit erdhi nga ligji për veteranët e luftës, për mangësitë të cilit kishte reaguar vetvendosje qysh herët në kuvend. Politizimi i procesit qysh në zënafill në tim kuvend. Pastaj politizimi edhe gjatë procesit të verifikimit. Pastaj paragullësia tjetër apo shkelja tjetër është edhe shkelja e protokollit të ndarjes së këtyre certifikatave. Këto certifikata jo vetëm që nuk kanë pasur një protokoll të cilën duhet ta kishin, këto certifikata janë shpërndarë nëpër fushata elektorale, këto certifikata janë shpërndarë nëpër kafene, këto certifikata janë shpërndarë edhe në bagazhet e makinave të bazave të këtij procesit. Derisa fliste për shkeljet e ligjit, ai përmendi edhe nenin 13 të këtij ligji, i cili flet për deklaratë të rrejshme dhe falsifikim të dokumenteve. Përgjegjës për këto shkelje, Selimi bëni kryeministrin dhe presidentin aktual Thaçi dhe kryeministrin e tanishëm Isa Mustafa. Sipas tij, Mustafa në mënyrë arbitrare ka ndaluar pensionet për veteranët të cilët kanë merituar pensionin. Pra, çfarë ka bërë qeveria? Në vend që ta pastronte, pra, në vend që ti pastronte këto lista, pra në vend që listat e pastrohen nga manipulatorët, pushteti bërë gabimin e radhës. Dikur në një thes i futi veteranë të vërtet dhe manipulatorët, sot i dënoj me të njëjtin vendim edhe veteranë të vërtet edhe manipulatorët, të cilët normalisht nuk duhet ta meritonin as në fillim këtë gjë. Selimi tha se fryrja dhe ndërprerja pensioneve për ish luftëtare të UÇK-s është denigrim i rëndë i cili ka ndodhur nga çarmatosja UÇK-s deri më sot. Prandaj lëvizja vendosje dhe gjithë ata që duan UÇK-n të paprekshme, të pastër dhe të mbrojtur, kërkojnë që menjëherë të ndalen manipulimet kundër vlerave të luftës së ushtrisë. I pyetur nga gazetarët nëse ai ka marrë statusin e veteranit të luftës, Selimi tha se nuk ka aplikuar fare për të marrë këtë status. Në listat e publikuara nga Komisioni Qendror për Verifikimin e Veteranëve të Luftës, emri i Rexhep Selimit ka hyrë në listën e veteranëve të UÇK-s në kuadër të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s.